Lidhemi tani drejt për drejt nga qendra me kolegun Burim Zariqi, i cili për çështjen e kodit telefonik të Kosovës do të zhvilloj një bisedë të shkurtër me profesorin universitar Agron Dida. Burim, fjala për ju. Mirëmbrëma, derisa kemi dëgjuar palët si të opozitës ashtu edhe të pushtetit sa i përket kodit telefonik të Kosovës, për të folur për këtë çështje kemi në këtë lidhje të drejt për drejt ekspertin e kësaj çështje, zotrin Agron Dida. Zoti Dida, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Atëherë, kjo marrëveshje është arritur faktikisht në vitin 2015, por që nga ajo kohë pala serbe nuk e ka zbatuar këtë marrëveshje. Pse ka ndodhur kjo sipas jush? Po pala serbe vazhdimisht kushtozon çështjen e telefonisë, kodit telefonik me disa interesa tjera. Por ato interesa janë vërtet interesa që nuk janë reale. Na të gjithë po shohim që ata përpiqen me justifiku këto interesa, kinse e luftojnë për të drejtat edhe për pozitën e statusin e qytetarëve të vet serb në Kosovë, duke harruar faktin elementar që ata nuk janë mas qytetarë të Serbisë, po janë qytetarë Kosovës. Ata e kanë edhe në kushtetut këtë fakt, do më thanë që Kosova qenë ka pjesë e Serbisë e tjera. Do më thanë, kjo politik e tyre është një politikë anakronike, me cilën nuk duhet merremi shumë, është e kohës mes dy luftave botnore, do më thonë që ajo kohë ka qenë me asi për okupime, asi mendësi, por na duhet i qasëmi me mendësi të hapur, me mendësi të Evropës, të Amerikës, të qytëtrimeve të cilat janë e prinë këtë botë. Zoti Dida, kemi palën e opozitës se cila kundështon këtë marveshje pasi, si shtonë ata, pronar të këti kodi është Serbia, por që hedhet poshë nga pala qeverisë në pra pushtetit që thonë që me këtë kod të ri telefonik po dëshmojë sovraniteti i Kosovës saj përket anës teknologjike. Cila në vërtet është pronar e këti kodi të ri telefonik? Shqoni, këtu është beteja për të pasur një status ma të avancuar në kuadrë të institucioneve evropiane, gjithësit botnore, të ITU-së konkretisht. ITU është International Telecommunication Union. Pra, kur jemi antar aty, atër do të jemi shumë ma prezent në përfitime të caktuara në lamine komunikimeve. Për shembul, sot në Evropë është aktuale që të bëhat rjeti komplet, rjeti wireless të përhapit faljas për krejt Evropën, për shtetet e bashkësisë evropiane. Pra na do të përpiqemi se të hymë natë sferë, mos të merremi fort me këto kujti takon kodi ose qëfar është. Çdo avancim për para nuk cenon kurfar sovranitetin, për kundra zë e forcon sovranitetin tonë. Por kemi disa operatorë këtu brenda në Kosovë të cilat operojnë tash e sa vite, është thënë që po humë Kosova mjaft me këto operatorë dhe tashme me kodin e ri po thuë që do të ruhet bugjeti i Kosovës. Faktikisht, sa do të ndihmoj bugjetin e Kosovës nëse i pet kodi ri telefonik i Kosovës? Shqoni, në qësë do të jemi antar të ITU-s, atë do të kemi edhe një mbështetje nga Evropa, gjithësisht nga institucioni botnore ITU-s, që të regulojmë aspektin e operatorëve ilegal në mënyrë definitive, do më thonë të mos ketë ma operacione ilegale. Kjo nuk është punë letë, është shumë ndërlidhur me politikë, nuk është vetëm teknike, pra ndaj unë mendoj se ne duhet hecim për para në këtë drejtim, nuk ka asgjë keq këtu, do më thonë operatorët është problem që ne nuk kemi ende institucionet të cilat kanë fuqi të veprimit që mund të veprojnë në pjesën e veriut, për shembull, të pengojnë operacionet ilegale, por me kohë besoj që kjo do të zhduket. Humbjet, natyrisht, humbje ka pasur Kosova për jo vetëm në këtë lami, do më thënë kemi pasur lami tja. Këtu humbjet në këtë lami janë vërtet shumë të mëdha prej vitit, prej natën antës e kënej. Është ngritur shqetësim edhe sa i përket çështjes sigurisë, pasi po thuhet që është pala e tretë, po Austria e cila do të jepë kodin e ri telefonik për Kosovën. Pra është thënë që përgjimet mund të ndodhen që të bëhen atje dhe sa kjo e cënon sigurinë e qytetarëve të Kosovës, themi kështu. Shqoni, ne duhet të forcojmë përsëri institucionet tona, legislative, institucionet e ligjit edhe veprimin e ligjit këtu edhe nuk ka asë një problem. Sa e përket cënimit të siguris, ajo është një qashtje botnore, do më thonë, më më kujtojtë para një gati një vjetë kur vetë kancelarja Merkel ishte përgjume nga institucionet amerikane, do më thënë edhe, pra
ata të cët janë operatorët fuqishëm botënor, ata ne nuk mundemi të ndikojmë në atë aspekt. E shtrojmë pyetjen pak më ndryshe. Nëse prokuroria jep urdhër që të përgjohet një person i caktuar, tash duhet i drejtohemi, duhet i drejtohet me kërkesë Austrisë apo institucioneve të Kosovës që të hapet një përgjim i mundshëm? Jo, me sa e kam pa unë në këtë marrëveshjen e 2015-s, çdo operacion, çdo veprimtari, çdo operacion në këtë sferë duhet të bëhet në pajtim me ligjet e Kosovës. Edhe ajo është shkruar në këtë dokument, kështu si atë e kanë pranuar edhe vetë, domethënë e kanë bile mbështesën e Evropa, kështu si nuk ka asnjë mundësi të ndodhë kështu. Cili është komenti juaj që për çdo gjë që të bisedohet me Serbinë, a ka mundur që Kosova vetë të aplikojë për kodin e ri telefonik? Shqisoni, këtu është përsëri një lloj involvimi i fuqishëm i politikës në këtë meselë. Se përndryshe, kjo punë ishte bërë shumë e thjeshtë, po mos kishte probleme politike në mes Serbisë dhe Kosovës. Pikrisht për shkak të pengesave që jep Serbia, duke kushtuar për shembull formimin e asociacionit të komunave serbe, edhe kushtime të tjera, të cilat nuk janë në këtë dokumentin e 2015 si ka qenë publik, pa janë marrëveshje të mëhershme, ata thirrën ato marrëveshje. Edhe kështu si, përndryshe, procedurat janë shumë të thjeshta për aplikim në IT. Sipas jush i bie që ky kod i ri telefonik nuk paraqet rrezikim sa i përket sigurisë qytetarëve të Kosovës dhe duhet arrijet. Shqiconi, vetë telefonia si telefoni, po bjen, do më dhënë, teknologjia të së ne e përdojmë, që GSM, teknologjia e komunikimit telefonike, është duke atrofuar konceptet e reja, teknologjit e reja, janë duke dominuar. Edhe ne së shpeti, unë po them, në disa vjetë, na nuk, gati nuk do të përdorim fare telefonin mobile tash, si kurse që tash ma vetëm, veç kemi hek dorë nga telefonia fikse. Shumë rrallë sot njerëzit flasin me telefoni fikse, apo? Kështu që... Zotit Dida, ju faleminderit shumë për kohën. Mende që është. Leonora, kjo ishte paraqitja nga sheshi Zahir Pajaziti sa i përket bisedimeve Kosovë-Serbi për kodin e ri telefonik. Faleminderit, bure.